Kantieri i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës është përfshirë nga një përplasje e fortë mes palëve të angazhuara në projekt, duke sjellë akuza të rënda për bllokim të palishëm dhe shkelje kontratash. Versioni i VIA, çështje kontraktuale jo konflikt ortakësh. Shoqëria koncesionare Vlora International Airport, VIA, përgënjeshtroi lajmet për përplasje mes aksionerëve. Sipas tyre bëhet fjalë vetëm për ndërprerjen e marrëdhënies me një kontraktor që ka shkaktuar vonesa të konsiderueshme. Marrëdhënia kontraktuale u ndërprer në përputhje me kushtet e kontratës për shkak të mosrespektimit të afateve të përcaktuara. Po kush është versioni i MABCO? Sipas këtij versioni, ortaku me 2% po bllokon me forcë ortakun mazhoritar me 98%. Nga ana tjetër, kompania e pacollit, MABCO Constructions, e quan situatën të palishme dhe në kufi të veprës penale. Sipas tyre, rreth 200 punonjës dhe inxhinier po pengohen fizikisht të hyjnë në kantier nga persona që veprojnë në emër të VIA-s. Kompania thekson se është ortaku mazhoritar me 98% të kuotave dhe ka investuar mbi 90 milion euro. Vendimi për zgjidhje kontrate është marrë nga një administrator pa autoritet të ligjshëm, emërimi i të cilit po shfrytëtohet në gjykat. Përjashtimi i tyre, nga investimi që kanë financuar vetë, cënon në rënd të drejtat ligjore. Eksperti ligjor i MABCO ka njoftuar zyrtarisht prokurorinë e Vlorës, kryeministrin dhe ministrinë e infrastrukturës. Ata kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme, duke paralajmëruar se kjo përplasje po rrezikon sigurinë publike, investimin zviceran dhe afatet e certifikimit të hapjes së projektit.